Një mbrëmje ndryshe do të sjellë shtuna për gjithë adhuruesit e muzikës tradicionale greke. Do të jetë ansambli artistik koral Nikos Astrinidis nga Selaniku që do të performoj rreth 15 këngë për art darsit Gjirokastrit të kompozitorëve të shquar grek. Ky aktivitet vjen si një organizim i shoqatës Misia, Bashkisë Gjirokastër dhe Konsullatës Greke në Gjirokastër. Është një veprimtari siç e thashë edhe përpara. Shumë e veçantë të cilën ne kemi pasur vite përpara. Gjirokastra është shquar për koret, mirë po janë haruar tani. Dhe mund të përmend disa njerëz që janë marrë si Aljo Kopanua në shkollën pedagogjike, ose si Selam Mamani, që përgatiste kore në ndërmarjet artistike, dhe pa përmendur pasaj Roland Çene, mjeshtrin e madh, që me kore që përgatiste Gjirokastra konkuronim në rang kombëtar. Ansambli që do të vi, është një ansambël që njihet edhe në botë, ka dhënë shfaqje në Sofia të Bullgarisë, ka dhënë shfaqje në Itali, ka dhënë shfaqje në Stamboll dhe në Gjermani, dhe zgjodhën Gjirokastër në prag të 1 majit për të dhënë një shfaqje për qytetarët e Gjirokastrit. Hyrja është e lirë, është kënaqësi për të gjithë të vini të shikoni një shfaqje tepër të veçantë, për të nxjerrë dhe mallin e viteve të kaluara, për ata që i kanë njohur këtë zhanër të veçantë të muzikës popullore.